Rikthehemi në kohë për të zgjuar, është hapësira programit tashmë që u lihet e lirë telefonuesve për të shprehur opinionet apo shqetësimet e tyre për probleme të ndryshme. Do ta nisim me telefonatën e parë të ditës. Mirëmëngjes. Mëngjesi, më dha të parë të uroj ditën mbar. Edhe unë ju. Dhe është kënaqësi të llafosesh sinqerisht me gazetar si puna juaj të pashëm. Faleminderit. Të flas me sinqeritet për këtë problem. Unë nuk kam folur, por kam dëgjuar që një përplasje se një atakim që pati zoti kryeministri me gazetarët. Pra ti ku nuk do isha dakord me kryeministrin. Po duhet të them vetëm një gjë. Neve që dëgjojmë gazetarët, unë them që më mirë të dëgjojmë kryetarët e partive, ka disa gazetarë se dëgjojmë gazetarët. Janë kthyer në antar të partisë, shumë analistë, në për studio të bëjmë, ne dalim të dëgjojmë analistë korrekt dhe të përpikt. Këta analistë janë kthyer në për këto studio dhe marrin, thonë edhe çfarë nuk thonë, bëjnë dhe çfarë nuk bëjnë. Duat kam një pyetje për të analistët, a e mendojnë ta që mbrapa ekranit ka dhe njërë si punë e tyre? Bile mund t'jetë me titull më shkencor, mund t'jetë dhe profesor dhe doktor, që i ditë të studiojnë dhe të analizojnë gjërat. Këta mos janë më të diturit e di vetën këta dhe ne kemi ngel me gojë hapur për të gjuar këta analist. Ka shumë drejtës e misiones, unë nuk duat flasë edhe të televizionin juaj, që janë shumë partjarë. Do të lutem shumë, në rast se dalin si analist, dalin si analist. Për ndryshe, të dalin konferenca shtypi me partitë që u i përkasin dhe ne të jemi të kënaqur, duke i dëgjuar. Edhe këta me tituj që thonë ju duhet flasin më shumë. Po duhet flasin, po nuk, jo, ju gazetarët ki një të mirë që u është dhe në ekrani. Ne se kemi këte matan. Si, ja, me zi të zura të i të folja në telefon. Ku ta gjenë të flasin? Të supozojmë, mësja me tituj shumë se po flasin tjetër. E para, e dyta. Ore, kam një pyetje. Kjo është demokracia që kemi luftuar ne dhe kemi kërkuar ne? Unë nuk e kuptoj. Po ti demokracia kështu të keqen që kemi qenë përpara. Pse thua? Si ka mundësi Delduzim Basha në televizion e thotë përpara ligjit jemi të njësoj? Ku është i soj ai? Ai ka tre vepra penale, nuk u rris të rënda. Të parës që është akuzuar nga kontrolli i lartë i shtetit për vjedhje. Edhe ju shmang me procedura që mori atë. Kjo është barazia përpara ligjit? Dhe zonja Monikë thë me jemi të barabartë për paraligjit. Si ka mundësi të dalësh me zemë e figurë duke vjedhur? Si kur ta kishe bërë ju apo unë një gjithë të tilë? Dalësh këve pra të nërë që nëndojnë kurisë të Luzim Bashës? Dalësh të tjerat? Si të ndësi jemi për paraligjit? Për paraligjit nuk jemi të njësoj. Ata janë të privilegjuar dhe janë, do më thënë, super në ligjë. Dhe e fundit, unë po dëgjoj për çështjen e ajrit. Unë mendoj kështu brojtë time. Unë nuk di, a ka vjedha, a s'ka vjedha, a është ashtu, a është ashtu. A ka filluar kjo prokurori? A themi neve që ka prokurori? Në shtuam politikanë që më këtu. Të vazhdoj prokurori, ata qoj deri në fund për atë, edhe për shumë të tjerë politikanë, edhe pasandaj të flasim ne. Faleminderit shumë dhe respekte. Faleminderit edhe juve për këtë telefonat. Ne do të shkojmë tani në të tjera telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ulë zërin e televizorit, lutem. Mirëmëngjes. Pa, mirëmëngjes. Po, e ullëm zëtë i gazeta. Si në më zitë njëtën këto politikanë këshu më vla. Me po mendojnë vëtëm për kalamaj tonë, një për ata. Pëllinë Shqipëri, po hinë bëjsh të banë ka botërore pëse. Apo së nënë këshu? Borë gjë ka. Së Shqiptari ka rritë 4.000 lek në dohët pëse u në bëjsh të banë ka botërore. Kusë këta shashë, Sajmiri, Roma, Meta, Basha, Berisha, këtë duhet një revolt popullore për më i fshetë gjithë, këtë duhet marë që në Kosovë, së kur ka pa ardhë u lekëshi, besej. Të na, që të bëjtë, na vinë një strukturë huaj? Normalisht se po të të vinë strukturë huaj që nga na, po, nga nasë njëshë dhe këto, gjithë këta politikanë që i kanë botë tamë shtetit shqiptarë, duhet kësetë pasurjetë të poplë, zotë i gazetarë. Po, cila strukturë huaj të na visë? Ka asë një strukturë të uaj që shfaqë dëshirën të marri për siver vëndin tonë? A, këto që ndërë ka problemi, pra. Këto që ndërë ka problemi, pra, se vëndin tonë... Ka përshqive duhet të bëjmë vetë të punë. Më falë në minutë, akuzohet ambasadorit Donald Lu dhe në studën opinion, në studën opinion të blendit të zhjuk nga kërë përgëroja dhe Afik Lala, apo së së vërtet. Pa. Akuzohet ambasadorja EPS Vlautin për lidhet me Gjergj Sorosin. Qa presin publik shqiptarë, të ishi ka nërmanin që qa bëndë më vla, të qonë për një liqë me ato në parlament,
Ku se këto Shqipëria qëhet për... Se iftën Monika Kryë, madhë iftën Ilir Meta si vetë, iftën Sali Berisha e Lulzim Basha që i kanë qëjtë detin, që Sali Berisha 97-ën, Gërdecin, qëma të metale, i sere dirama që ashoshi, droga, kokaina, vrasit, dolin bandët nga burgi, bën amnisti për me qitë, ato vetë Shullazi, Tahiri, Berisha, i madhe i vogël këto vëtëm fitet për banda, ku se me nuk me interesojnë dhe ju në në cik jetën si media. Vëtëm këto për etni, nuk për etni zonë në qytetarit, ju shkërë qdo qytet qytet, edhe mirë në mendimin në qytetarit, mos në gjëmë vëtëm këto lejti panalista, këto lejti politikash në për media, se ka zonë media vashtë të Roma, ju i një makineria që i përpudoni në turinat e këti lejti pushtetit. S'po flasë të fara? Normalisht, ju për shdo gjo, zëndër e tjerë media, u arrestu, su arrestu, që kapën një qytetar të tjeshtë, edhe të janë zishtë jetën të gjerë i dretë, media, shko shqitin gjykatë të qabonë, shko shqitin përgurin të qabonë, përguria po flequmë, gjykata po flequmë, për një popullë tjeshtë, ju të nëzini jetën bënda ti, ju të nëzini ka e kërështikin, se po patë lisë në Shqipëri, që akuzurë të kusë ju media dhe miliona tja u merë. Vëtëm përfyrë të dignitetit që pëjbën një publik qëptor, edhe ju si Kazan që ju ka akuzohet i Roma, si Kazan, ashta ju një makineria që i përpunën një mbetit e Kazanëve. E qartë, besoj, ishte i qartë mendimi, unë ju falenderoj. Kujtes t'lut në shumë, kujtes t'lut në shumë, ju bjetjet vëtëm me personalitetit. Falenderoj edhe. Falenderit ju, vëtë ditë në varë. Majmë një tjetë telefonat, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Zërin televizorit, ju lutëm, ullën e. Dhe nga përsërit të zëri. Po, News 24 a jeni? News 24 a jeni drejt për drejt, urdroni flisne. Vedëm ullëja zërin televizorit, lutëm. Po, kam ullë, përshëndetje njërë. Përshëndetje. Dhe të flisja në te për... Qa po bëhet këtu më burë, në këtë shtep, në këtë rëndë? Qa po bëhet? E pike parë është që naj presidenti, majtu, më krye mafiozi. Në Shqipëri, më dhe se... Kujdes, nuk lejohet fyrja e figurave shtetërora. Por e ku vajtja jo pasurje gjithë i poblit, a më këptonë? Po. E dyda, a i Lulzim Basha, qëfar këkona i që vrau 4 veta dhe po gjëzdis në për botë dhe po këndor në për Shqipëri. A do bërë në njërë këtë dhënë më burë, që kur tjerët po vdesin për bukë, edhe ata po talën, po kanë bërë krimi më të rezikshme, edhe po gjëzdisin në për Tiranë më burë. A do këtë, a ka prekurori, a ka gjukat, a do hapen ato dosjet e atyre, e këtyre miqve, këtyre krye mafiozave. Për Metën dhe për Bashën, e kemi fjallën? Si? Për Metën dhe për Bashën, për dosjet e tyre, e kemi fjallën? Sali Berisha. Pa. Meta. Pa. Lulzim Basha. Pa. Këti nga anë tjetër? Ajo Monika që më këndon qytet më qytet, si kur s'ka bërgjë fare. Por e qëfar po bërët, mërë, se në ka ju ku truri, mërë, jenë dhe, se pandaj ngellet popu i shqiptar fukarejnë, se parat e tona ata për i marin. Pse nuk të arrestojët a i Sali Berisha, a i më, të adajnë qëtë që të gjithë janë po, këta tjertë janë Kulishat e Sali Berishës. Që nuk ka rësët, do vitë edhe të Edi Rama, që janë gjithë këto para, na po dalin, na po bëhet. E qartë, mirë. Vjen puna ta pagojnë taksat. Pas një gjënë më burri dhe, qa ujtë diskutona e më la. Qa ujtë diskutona e. E qartë. Faleminderit që telefonuat, ditë në mirë, presim një tjetër telefonat, mirëmëngjes. Halo.
Alo? Alo. Po? Ureva i grove flasë. Po, përshëndetje. Jemi një fshat tu afë Urës Vajgrore, Kones Balë quhet. Po? Kemi një gjatë 3 km të gjatë. Po? Rrethe për qarkë është rrethuar me megurore. Po? Të tëre shpive të vete tymi. Plure? Edhe nuk gëzon të dalë jashtë të ndesh një robë dhe asë gjerë do me nuk dhe. Të tërë, kur vinë përvotime, thonë fjallë më të mira, do të shtrojmë sot, do të shtrojmë nesë të gjatën, edhe asë gjerë nuk betë. Vetëm e kanë të garantuar, sepse kjo është shatë, është vetëm i socialistës, edhe sigur pasë të varje aty, këta janë do me të kënaqur, që e kanë të fituar dhe vanë. Përëndaj, i bëjthiri e diramës mos të vetë kënaqet për votat të kërën, po të shërbej poplit, ashtu si qesh për të berë. Ta një përqeshtjen e kishtë halin të guroria, apo... Të guroria e kam halin. Po, shkeme dherke i dirama, aty në bashkik jeni ankuar. Po, edhe më kërësore e si tu janë bërë shpite reja, gruzën para nuk ishte, ka shi shpit janë qareve, atë njës ma bërgjësi. Qaj u thonë në bashkijë, se bashkijë e ka këtë... Me ministrë atje, edhe punoj si masqefi që. Edhe gjave i thash, tërë granili i shtërën gjave tuti, këtu asë gjë. Përndaj do durëzën shumë, po që qoni një ekip gazetarë, të ta kontrolloj, edhe të mërë masa për të shakë. Po jo, parë, se nuk mërë masa ekipi gazetarëve, në bashkijë keni shkuar ju të ankone? Bashkia e di e të tërë e din. Po, bashkia e ka këtë punë. Angazime e kanë marë tërë, asë gjithë të ndërë. Dua kërëministrin, dua gazetarët. Janë tërë të lirë me njëjë tjetër, ne së kemi që beme. Pra ndaja... Do protestosh që ose së të zgjithë bashkia. Po, ky është problem që e ka kompetencë bashkia. Ka marë rrugës, protesta për asë për asë me protesta së me të rrisë për bedje. Që është e i gjishu. Pra me më sen që... Gjoni letra, peticion, ja, keni quar një peticion, një gjë, të gjithë banorëve në bashki? Janë plasur shpita, për se janë plasur, dhe vijtë dhe verifikojnë vetë tu. Me letra, keni dërguar letër të shkruar, shteti njëtë vetëm letrat të shkruar. Po, letër i bëhendër, i kërë bërë, kanë arë gojarisht tuave, kanë marë angazim me asë gjithë kanë bërë. Duhet të qoni letra, zotri, gjithë gjë me letrat të shkruara. Gjithë letre kanë detyrim ligjor të përgjigjen, jo me lafe goja. Edhe letra këmë bëjnë edhe zdo që këmë bëjnë edhe prapë dhe bëjnë, edhe më shumë dhe bëjnë. Të bëjnë, ashtu. Të një i për nesë për interesohet, që një i pikuj e ty më njësë edhe asë gjë tjetër. Pale privat ditja të ashtë nuk diskutohet fare, jemi i fshatë që kemi pasur rendimente nga më të lartët, e të ashtë nuk zonë të mbash një bakti që s'kan qanë. E që? E s'pinuj. Hajde mi ju falenderoj për telefonatën. Të verifikoj që punë. Ju urej suksese. Shkëm një tjetë telefonatë tani. Mirë mëgjes. Alo. Mirë mëgjes. Jeni kretar nga Durrësi. Nga Durrësi. Nga Durrësi. Po, mirë mëgjes. Dhe... Jam në kam në grua së murë, dhe dua të operoj në Tiranë. Po. Mi përë është i fatkesi shumë madhe, shëndësia shqiptare, se vete atje kam haqë 10 herë të doktorët, e shtyjnë gjëja jo, e keske këtë letër, këtë se duan para. Të dhe i që hapi korupcion që hëtë dajnë, në ka gjithë halë i vetëm të ashtu, ka ngerëm që të marin armën, se nuk jam e bëzat e barë, bëzat e zezëa, populli, mund i ka vej kavallorie të herën dhe sfidali në Tereza, është një korupcion i pa parë. Dhe rama fletë aty, jo spitalit modernë, jo këte, shtetër modernë e këte, ja për ramës, ja për neve. Në ndaj gazetarë, më thamë njëzda, si në rrinë ati gazetarë, jive politikë, jështë që pa kjo, zhinë aty dhe të shikojnë që të zvullojnë. Zhinë aji, dhe zhinë aji, në shikë shikatimë të zvullojnë, se shdo minutë, shdo më kërkojnë, dhe fatër kërkë, dojnë 1.000 euro, fa, në ke gjejë borqë për mi, që të operojë shkrua. Në ashtë më kanë gjenim qësë, po presë të vetë, se është shinë, në madurësi,
Por i marr jetën, jam se bëre në një polici në Ramë, që ashtu do i bëre jap. Një kafe pasaj i marr jetën. Jam se të shtetin Shqipëri nuk ka. Populli është fugara dhe budala. Prandaj madhria e Shqipërisë që ka gjetur, se jam rritur me frymën e ndërorës. Janë gjithë, janë servila, janë të pa, të pa informuar për që është demokracia, gjithë doktorës, të mos tash i dënën të rizat dhe veqë, nuk regjistrohet dot, në kam aqë 5 herë, po të 5 herë nuk kam mundësi të sorolasi, s'ke kuan kohë. Se të regjistrimit pasurisë, atë jetë regjistrimit për smuje, pas nuk jetë një përgjigje, fare, fare, fare. Vedëm të me doktorin telefon, hajde këtu, po ja është këshu aperin e shashu, sorolati ja të lejë, ku gjenë lejë këne ore, nuk kanë mendë në kokë, qa bënë që nuk di qa bënë, qa të bënë, edhe në atë, edhe Serbi, Kosovare, që bënë këshu, këta e me kena Serbi, të keqen e Serbi, në unë si pjesë nga Shqiptarë, dhe gjuna është të dhejmë që gjuna është paskejsi në të komë të Shqiptarë, jo sami të Shqiptarë, po paskejsi të Shqiptarë, nga këta 120 deputet, 120 kriminelli, janë dhe varu, po populli është budala dhe fukara, i votoj, janë të tërë një soj, ka dhe një buqe, janë qenë qenë i tërë. Mos bjem prej dëshpërimit edhe duke shfryr, e duke sharë, nuk zgjidhim në një gjë. Të mendojmë, faleminderit, mendojmë se si mund të zgjidhen gjërat, pa për qarë, gjithë kush mund të bëjë atë. Mirëmëngjes, telefonata fundit për emisionin e sotëm, po. Uleni pak zërin televizorin. Po, mirëmëngjes, djali nënës. Mirëmëngjes. Këtu që dhja është tre ditë, maron që dhja. Po, fillon tjetra. Po, fillon tjetra se në e në mësumë, më popull, deli që pas kemi qenë nuk e di. Tashi kemi pusë. Po. Tashi duhet që pusit duhet me e vënë sahatë, edhe ujtin që ne argjojmë duhet me e pagojtë. Po mirë, ky shteti. Ujtin, aja fillë të populli, në durës, vetëm gjysë orë ujë historikisht. Tani, Korça dhe Pogradeci, se unë kam jeshtë të mi, janë non-stop ujë se financoj Gjermani. Tani, po këtu, me gjithë të lekë që meren, pse nuk bëhen dhe këtu non-stop, të iqen depozitat, që e vetëm së mundi edhe pisli që kanë, kurse ne mërë shumarëgjëmë korenë, se sa marri mujë. Dhe po më zvurë e pompën, arroje se do marrë shuj. Qytet turistik. Po ja pra, se qeveria thot tani paguenit gjithë ujnë që sjellim investime që të regulohet furnizimi mujë për gjithë. O djali nënës, ne më shumë pa paguj korendë dhe me pompa, qa ujë vjenë? Pasaj, që ti kërkosh logaritë i populli, biri ujti një sekatë, dhe kur se paguan, gjobite. Po jo të aputë është burë, filovi si me korendin. Në burg, fjalla burg, nëndë muaja fatë. Po mirë me po këto popull që e kalen pa punë kë, po këto pensionista ka ishte varfër. Si e kanë marrë të punë këto më vla, do me vdek të popullë? Ska ma o të rinjë, ikën, po bëjnë viza, ikën gjithë rinja. Do njeli vetë të mpleqeria, edhe të ashtypë dhe mpleqerin, edhe shkofshën në djallë, edhe kevorezat s'po ka dhe në duket. Ajë shumë po vdesi njëzri nga streset, quna të rinjë. Klasin me vete, gocat reja, spitalet për tokë, që ka mëtu e ka një një gjithë mirë, kemi rastisë të spital të Durësit. Shkobli se rumë, shkobli këte, shkobli këte, shkobli këte. Këju është shërbimi, këju është spitali, këju është shteti. Ore ka shumë gjera, për ne imi popull budal, për e themë shumë e gjithë vetën time, që ne shkoj japim votën. Do shembe në shpijat të shë, nuk do shembe, edhe në verit të ngritë nga vari, ku po pyta i mërë. Për e më verë e për a ishë, bësë e më verë i vetë. Ala njëri pa shemë, ala njëri pa lën jashtë, ala njëri... Më thuj, ku ka punë? Që shko shke zyra punës, ati ka vete fotomodele. Punë s'ka. Privati po vdesë për vete, biznesi po maronë. Ka shumë gjera negative, pra naj të shtërngojnë ripat edhe të japin diçka që t'i bëjnë popullit, e jo t'a fusin në dhe për si gjallë. E qartë, se kuptova mesajnë tuaj. Faleminderit që morët të juroj. Një ditë të mbarë, këtu ka përfunduar edhe emisioni sotëm koha për të zgjuar, ju faleminderit gjithve që morët pjesë.